Të nderuar shikues, rikthehemi me pjesën e dytë të duelit ndërmjet Bashkimit dhe PS 03, finalja e parë e këtij edicionit në konkurrencën e femrave. Pas 20 minutave të para, 44-40 në të mirë të Bashkimit, çereku i parë përfundoi me përsi prej 7 pikëve për Prizrenaset, gjithsesi çereku i dytë ishte më i mirë për PS 03, 19-16 në këtë çerek pejanet, të cilat barazuan gjithçka në një moment kur ishte 38-38, gjithsesi Bashkimi deri në fund mori edhe një herë kontrollin për të krijuar reversim prej 4 pikëve. Po shohim statistikat e kapitenës Landrum tek PS 03 me 14 pikë, 6 asistime, 4 kërcime, më e mira tek pejanet. Në anën tjetër, këto janë statistikat e Adrian Goodbold, 14 pikë edhe ajo, 4 kërcime e 4 topa të vjedhur, topi i parë në duart e ekipit pejan, Tolfri tek Sar, të topin tek Selmani, nuk ka rinj të realizon, e merr dhe njëra top, por pasimi gabuar i saj direkt në duart e Artmore për Çukut, niset Brooke Williams në kundërsojnë teksa dal me personale Vraniqi Thompsonin, që do tjetë në vijën e gjuajtjes së lirë. Ne shohim edhe një momentin e personales së Sara Vraniqit. Nuk qëllon Thompson. Në të dytën është e sakt. Vraniqi tek Tolfri. Landrum gjuan për 3, nuk ka rinj të realizon. Andre mera top për Çuku. Ente Arnore për Çuku. Goodbold. Mohadri. Kemi tentim për Trishe. Nuk arriti të realizon Brooke Williams, topi në duart e pejaneve. Landrum tek Selmani. Gjuan nga gjysmë distanca, realizon Anila Selmani. 45-42. Shkrihet edhe njerë në 3 Eversia. Çuku tek Williams, divizje mire saj. Gjuan nga gjysmë distanca Brooke Williams. Pikën e saj të 10, nërsa i ka bërë edhe 4 asistime. 47-42. Landrum. Tek Vraniqi. Nuk arriti të realizon e vëmendshme Arnore për Çuku në kundërsojm Katerian Thompson, nuk arriti të qëllon. Edhe njerë ndaljet me personale nga Vraniqi, edhe njerë do tjetë në vjen e gjuajtjes së lirë. E do të zëvendësohet pikërisht Vraniqi, në lojë në vend të saj është Shala. Qëllon Thompson. Kësaj radhe i realizon që të dyja, 49-42. Landrum, divizje të bukura të saj, gjithsesi mungoj finalizimi. Sar ka luajtur e fundit, topi do t'i takojnë ekipit të Bashkimit. Ky është momenti kur Sar ka prekur e fundit topin. Do të kemi zëvendësim tek ekipi i PS 03. King e lëvendin për... Në fakt është Landrum e lëvendin për King dhe Vraniqi kthehet në vend të Selmanit. Çuku te Brooke Williams. Brooke Williams. Edhe Matej Williams, topi tek për Çuku nga gjysmë distanca realizon. 51-42, start më i mirë i pjesë së dytë nga ekipi i Bashkimit, 7-2 seri.
King do të gjuan për 3, nuk arriti të realizon, e mera top arbënore për Quku, Brooke Williams. Williams për Quku, deri në fund shkon, realizon. 53-42 krijohet e vërsia dy shifrore e skuadrës së Bashkimit. Pas startit më të mirë, 9-2 seri e Bashkimit dhe kërkon time-out trajneri Izat Ismailas, pak i lumturi, super nervozuar. 7 minuta e 12 sekonda deri në përfundim të qereku të tretë, në më pak se 3 minuta pra Bashkimi me seri 9-2 e bën diferencën. Shojmë si do të rrjedhin gjëra tani me tu kthyer vashat në fush pas time-outit të kërkuar nga trajneri Izat Ismail. Landrum. Kërkohet Tollfree, do gjuan Alexis Tollfree. Kjo po kërkohet nga banka e PS 03. Në vazhdimsi po i duan ekipit për janë treshet e Alexis Tollfree. Katerian Thompson nuk qëllon, Landrum me pam me kërcim në sojmë të kësa ka personale nga Goodbold. Fakt kërcau lartë Landrum. Është do presioni Brooke Williamsit ndaj Landrum. Granici, top i vjedhur i Brooke Williams e mban brenda vijave. Williams gjithsesi kaloj me këmbë, nuk arrin të përfundon aksionin. Brooke Williams këtu ka prekur me këmbë topin. Landrum, lëvizje e bukur e Landrum, i mungon finalizimi. Luftë për ato edhe njerë përfundon e duart e Landrum. Sar deri në fund Shala nuk arriti të realizon, ka personale ndaj për Qukut. Kjo është momenti personales Elsa Shalës në jarnore për Qukut. Williams. Brooke Williams ka bërë në udhëheqje të topit. Brooke Williams në një tjetër top i humbur i saj. Ka faul në sulm. Do kemi zonë se me jarë të dy fish tek PA03, kthehet Selmani, kthehet edhe King. Sot Sar nuk po arrin që ta jap më të mirën e saj. Në duelin kundër Prishtinës ishte fenomenale në kryqëthet, pra në gjysmë finale. Arbënore për Quku e rikthen topin te Katerian Thompson. Thompson në gjysmë distancë nuk qëllon. Topi në duart e Alexis Tollfree ndal kundër sulmin arbënore për Quku. Fall me qëllim.
E shojmë edhe njerë momentin e faullit armore për Qukut. Zëvendësimi 2 fish tek Bashkimi. Williams e Muhadri ulen në loj. Bird e Halitaj qëllon Alexis Tolfri në tentimin e saj të parë. E sakte edhe një herë 11 pikë nga Alexis Tolfri. 53-27, po shojmë gradualisht rikthimin e skuadrës Peës 0-3, pavarësisht që Bashkimi po atje përsi 2 shifrore. Landrum ka faul. E shojmë edhe njerë momentin personalja e 3 armore për Qukut. 2 të lira edhe njerë për Landrum. 5-5 nga vija e gjuajtje së lirë. Me vërtet fantastike edhe sonte me 8 asistime, 6 kërcime. E dobishme në çdo element realizon edhe njerë. Pika e 15 e Landrum. 53-28, rikthim gradual I Peës 0-3. Edhe njerë qëllon, shkrihet në 4, edhe njerë e përsia. Pavarësisht që Bashkimi e nisi më mirë pjesën e dytë, ka faul. Personalja është e Vranicit e 3 dhe për të. Në tjenë 2 të lira për Katerian Thompson, pasi tashmë janë në bonus ekipi Peës 0-3. 5 minuta e 6 sekunda tjenë deri në përfundim të çerekut të tretë, qëllon të parën Katerian Thompson. 5-4 nga vija e gjuajtjes së lirë, edhe njerë sakt 9 pikë Katerian Thompson për 55-29. Landrum. Ten topin tek Vranici. Sara Vranici deri në fund shkon, realizon. Pika e saj e 7. 55-51. Quku. Thompson. Good bold. Ikën topin nga duar në rojtje mire ekipit të Peës 0-3. Landrum nuk arrin të qëllon në gjithsesi, e marrin pejanet edhe njerë topin Landrum. E kthen tek Tolfri, gjuan për 3, nuk arriti të qëllon, më katë. Topi hyri e doli. Për Quku do tenton edhe ajo për 3 pike, ajo qëllon. 58-51. Rikthehet e përsia prej 7 pikëve e ekipit të Bashkimit me treshen e armore për Qukut. Sonte në disponim të mirë është për Quku për loj. 17 pikë të saj, 6 kërcime, 2 asistime, 1 top I vjedhur. Ma e daluara tek Bashkimi. Tolfri. Alexis Tolfri ka faul në sulm nga Tolfri. E shojmë edhe një herë. Momenti I faullit në sulm. Tolfri. Do të kemi rishikim edhe njëherë të rastit. Lusim në gjinë që ta kemi
Atër e rishikuan edhe një rastin dyshja e referëve. Është faull i thjesht, nuk ka jo sportive, do t'jenë 2 të lira për Djedona Halitajn. Tre pikë të Djedona Halitajn sonte, 3-1 nga loja. Nërsa është era e parë në vjen e gjuajtjes së lirë, e qëllon të parën pika e 4 për 59 me 51. Në të dytën nuk qëllon. Marrin topin Pejanet, Landrum. Landrum deri në fund, Landrum arrin të qëllon edhe një herë. Ajo e cila sonte po shkëlqente kë ekipi P03 është Landrum. Ka personale në kosh ndaj Brianna Bird, do t'jetë në vijën e gjuajtjes së lirë edhe Bird, teksa do kemi zëvendësim tek bashkimi. Shohim tentimin e Adrian Goodbold, e cila shkëlqeu në fillim, por nuk e vazhdoi atë dominim gjithsesi. Vim pika tani nga Bird. Brianna Bird në pikën e saj të parë. 60-53 dhe në të dytën është e saktë. 61 me 53, 3 minuta e gjysmë deri në përfundim të qereku të tretë, po e ruan ekipi bashkimit avantazhin. Shpejt po e shohim shkëputjen e bashkimit, shpejt po e shohim rikthimin edhe të PS03. Gjithsesi, pjesën më të madhe ishte bashkimi ekip që e pati e përsin. Landrum gjuan për 3, nuk arrin të qëllon. Kam përfunduar sekundat për sulmin e ekipit të PS03. Ishte airball i Landrum. Do të kemi zëvendësim tek PA03 sa kthehet në vend të King. Për Quku. Izemir Arnore për Qukut nga ana e kundërshit e debërtimin. E Arnore për Qukut, fenomenale. Pika e 19 e saj. 63-53, rikthehet debërsia 2 shifrore e bashkimit. Bukur ai top tek Landrum, asistim perfekt i Sar. Për Quku. Bird për 3 gjuan, nuk arrin të qëllon, dobi në duart e Sar. Tolfri do të ndajet për treshe, Alexis Tolfri nuk qëllon, Goodbold vjen për të marrë të kërcim. Bird për Quku. Nore për Quku, Muhadri. Thompson, daljet në gjysmë distancë. Katerian Thompson edhe ajo e sakt. Pika 11 e Thompson për 65-55. Landrum. Foul i Goodbold. Shala kthehet në vend të Selmanit në lojë tek PA03. Personalja e tretë e Goodbold ishte kjo.
Landrum. Në njerë dy vishohet, topi shkon të këtoll free. Pen të Vranici për 3 pikë, Sara Vranici nuk qëllon. Personale e Muhadrit. Kjo ishte personalja e Muhadrit, ndërsa banka e bashkimit merr vrejtje pas reagimit qëllon Landrum në tentimin e parë, 21 pikë të saj. Edhe njëre e sakt, 22 pikë. 9-9 është nga vija e gjuajtjes së lirë. Me të vërtet performancë fenomenale e Landrum. Për Quku. Muhadri. Goodbold. E gjen debërtimin Adrian Goodbold. Realizon 16 pikë të saj. Vranici. Top i vjedhur i Brianna Bird e vëmendshme. Bird blokohet pastër. Topi përfundon në duart e Sar. Tolfree në kundërsul. Alexis Tolfree realizon. Kur kemi hyrë tashmë në minutën e fundit të çerekut të 3-6-7-5-9 për Quku. Shkojnë me sulm të zgjatur, arpnore për Quku. Dalet në gjysmë distancë, betët e shkurtër, topi në duart e Landrum. Tolfree për 3 pikë, Alexis Tolfree! Nuk e lejon shkëputjen e bashkimit. Alexis Tolfree 5 pikë eksprese për 67-62. Brianna Bird. Do të shkojnë me sulm të zgjatur. Bird. Tek për Quku. Gjen depërtimin. Asiston për Adrian Goodbold. Ndërsa përfundon qereku i 3-69 me 62. Vazhdon bashkimit të e ruan avantazhin, edhe pse pati e përsim 2 shifrore deri në plus 11 gjatë këtij qereku. Ekipi Prizrenas nuk arriti të mbajë e përsim 2 shifrore. Fal pikëve të Alexis Tolfree, 5 pikë eksprese të saj e shkrien avantazhin 5-67-62, ndërsa me pikët e Goodbold përfundojnë 30 minutat e ndeshjes. Sarpnore për Quku, fenomenale sonte tek bashkimi me 19 pikë, 6 kërcime, 2 asistime, 16 pikë e 6 kërcime i ka Adrian Goodbold, 11 pikë nga Katarian Thompson e 10 pikë tjera i ka shtuar Brooke Williams në anën tjetër. Me të vërtet është fenomenale. Landrum i duhet edhe një asistim për double-double, e i duhen një asistim e 3 kërcime për triple-double. Afër shifrave magjike është kapitenja Juicy Landrum. Index prej plus 29, ndërsa po ndihmohet edhe nga Alexis Tolfree me 16 pikë të realizuara, 4-3 ka qelluar Tolfree. 10 minuta loj deri në fund për t'i kuptuar ekipin i cili do të shënon fitoren e parë në këtë seri finale. Ekipi që shënon 3 fitore, shpallen kampione të Kosovës. Bashkimi e kërkan edhe trofeun e 9 radhazi, ndërsa do të shohim a do të ketë ekipi 5-0-3 Forcë që të emposhtë stuhin Prizrenase dhe ato që po e dominojnë basketbolin femror në vendin tonë.
Bird. Good ball, bukur tek Muhadri, realizon aksioni perfekt i bashkimit, asistimi në pjatë nga good ball për Muhadrin, e cila realizon pika 7 e kapitenës së bashkimit. King në anën tjetër, fen topin Selmani, Landrum, kaloj me këmbë nga Brianna Bird. Topi do të vazhdon ti takon ekipit të PS03. Temper 3 nga Landrum, nuk arriti të realizon për Quku. Tek Muhadri që shkon deri në fund, nuk arriti të realizon. Mera top Landrum në kundër sulm, nuk arriti të qëllon. Depërtimi perfekt i saj në mesin e dy lojtareve, më katë që nuk qëlloj Landrum në të kundër sulm. Sa ka personale. Është personalja e Anila Selmanit ndaj Brianna Bird. Bird. Topi humbur i saj, Alexis Tollfree. Eva Mashme nisët në kundër sulm, Tollfree realizon edhe një herë. Ka ndezur tashmë turbinat Alexis Tollfree, pika e 18 e saj. 71-64, Brianna Bird. Semi forti artnure për Qukut për Muhadrin. King, Landrum, Elir, gjuan për 3, nuk arrin të realizon. Landrum mbetet në 22 pik. Bird. Muhadri deri në fund, Auliona Muhadri e qëllon në pikën e 9 të saj, ka kontribuar dhe me 6 kërcime, 3 asistime, 1 top të vjedhur. 73-64, King tek Vranici, Tollfree. Ka foul nga good ball, është personalja e 4 e saj. Do të kthehet në lojë Brooke Williams në vend të Brianna Bird. Edhe Shajla kthehet në lojë në vend të Selmanit. Tollfree. King. Deri në fund, King shkon realizon. Ishte për asaj good ball, por tani më topi do t'i takon ekipit të PS03. Shohim edhe njerë momentin e fundit. Williams e ka prekur. Zëvendësohet Adrian Goodbold. Pas personalit së 4 kthehet në lojë Diedona Halitaj. Landrum. Vranici tek Shajla. King. Deri në fund, King nuk qëllon. Mera top Muhadri që ja dhen për Qukut. Halitaj. Vizjet bukurat të saj. I mungon finalizimin, betet e shkurtër Landrum në anën tjetër. Landrum tek Tollfree. Alexis Tollfree. King. Shajla. Do të gjuan Tollfree. Nuk arriti të realizon edhe njerë topin në duart e Muhadrit. Williams. Brooke Williams. Katerian Thompson.
Këthen të Halitaja top. Përfundojnë 24 sekundat e aksionit ekipit të Bashkimit. Mbrojtje e mirë e PS03. 73-66. Toll free të King që blokuot nga Katerian Thompson, ka personale. Do të shohim edhe një herë blokadën e Katerian Thompson, duke që ka pasur kontakt me King. 8 pikë të Jordan King. Ka bën në tentimin e saj të parë, hera e parë që huq, 2-2 është e para prakisht, dhe kësaj ka marrë dhe 4 kërcime sonte Jordan King. E sakt në të dytën, 73-67. Përquku. Williams. 8 sekunda i ka dhe në përfundim të aksionit. Brooke Williams realizon nga gjysmë distanca 12 pikë të saj. King në anën tjetër. Shohet me një herë. King Vranici gjuan për 3, nuk është e saktë, topi në duart e Katerian Thompson. Përquku. Halitaj. Arnore Përquku. Nuk shkon ai pasimi saj, përfundon jashtë. E ka prekur Landrum a top. Në dhe kemi time out në këto momente të kërkuar nga trajneri Viktor Kovac. 5 minuta 17 sekunda deri në përfundim të kësaj përballje. Bashkimi po e ruan avantazhin 6-5 në këto minutat e para të qereku të 4. Është rezultati në të mirë të Prizrenaseve, të cilat po vazhdojnë të mbajnë ebërsinë. Kthehemi pas time-outit. Nën sekunda për vazhdimin e sulmit të ekipit të Bashkimit. Ka faul ndaj Brooke Williams. Në tjetë në vijën e gjuajtjes lirë Williams. Është personalja me 6 e Vranicit e 4. Kthehet Sarr në lojë në vend të King. Qëllon në tentimin e parë Brooke Williams. E saktë edhe në të dytën. Kthehet ebërsia prej 10 pikë e ekipit të Bashkimit, 77-67, kur po ja afrohemi fundit 5 minutave të fundit. Në fakt Halita i ka shkaktuar personale, e treta edhe Edi Dona Halitajt, 4 i ka
Adrian Goodbold e Arnore Përquku është ngarkuar me 3 tek ekipi i Bashkimit, ndërsa tek Peja 0-3 me nga 4 janë Vraniqi e Shala, ndërsa 3 ka edhe Selmani. Është personale e Katerian Thompson. Ky është momenti. Edhe ajo ngarkohet me 3 personale. 5 minuta deri në përfundim. Landrum. Topi vjedhur i Muhadrit e i humbur i Përqukut. Pasimi gabuar i saj, por edhe Sare humb topin. Gabime në të dy anët në këto momente. 77-67, tash nuk kemi hyrë në 5 minutat e fundit të kësaj finale të parë. Pasimi gabuar i Përqukut për Brooke Williamson. Edhe një tjetër topi humbur i ekipit të Bashkimit, toll free tek Sar. Deri në fund Sar shkon realizon. E fiton duelin 1-1 me Përqukun. Ishte një mismatch aty. Përquku tek Thompson. Williams. Brooke Williams, Gjuan nuk arriti të realizon. Landrum edhe njerë më e larta në kërcim. Landrum. Ka faul, realizon, e do tjetë edhe njerë në vijen e gjuajtjes lirë. E shojmë debërtimin e Landrum, personalja e tretë edhe Muhadrit. E qëllon edhe gjuajtjen e lirë, 77-72. Goodbold do të kthehet në lojë në vend të Muhadrit. Përquku. Arnore Përquku. Dhe në topin të Katerian Thompson. Thompson. Nuk shkon pasimi saj tek Goodbold, mbrojtje e mire pejaneve. Sar me gjas ka prekur e fundit. 7 sekonda për vazhdimin e sulmit të ekipit të Bashkimit. Brooke Williams tek Arnore Përquku. Williams 5 sekonda. Gjuan në sekundat e fundit nuk arrit të realizon, ishte airball dhe mbrojtje tjetër e mirë e ekipit pejan. 3:32 deri në fund. Plus 5 Bashkimi. Landrum. Matej Landrum. E gjenë Vranicin. Sara Vranici deri në fund nuk qëllon, e merë veta top. Luft po vazhdon për top, teksa ka shkaktuar faul Sara Vranici, për të cilën përfundon ndeshja. Ky është momenti personale së Vranicit, duke u ngarkuar me personalin e 5-7 pikë të Vranicit sonte. Në lojë kthehet Selmani. Përquku. Dalet në gjysmë distancë, Arnore Përquku nuk qëllan. Landrum. Bukur e shes Selmanin, e cila nuk arriti të realizon. Plotësisht e vetmuar në kosh. Alexis toll free nuk ka treshe, por topin e merr Goodbold. Williams. Brooke Williams. Përquku. Halitaj Gjuan për 3. Nuk qëllon. Edhe njerë Landrum në vendin e duhur. Bukur ai top tek Sar, e cila realizon
për të na dhuruar dram në fund 77-74 e të nderuar shikues, nëse një person e ka bërë këtë gjë sonte, e këtë rikthim për PES 03 është Gjusi Landrum, e cila ka kompletuar tashmë triple-double, 25 pikë, 10 kërcime, 10 asistime të kapitenës së skuadrës së PES 03, definitivisht fenomenale sonte. Afrohet PES 03 në vetëm 3-77-74, 2:22 deri në fund, time out i kërkuar nga trajneri Viktor Kovac. 12-8 në këtë qerek ekipi Pejan. Shohim, këto ishin pikët e Sarr. Pika e 8 e saj që ka marrë edhe 6 kërcime, me të vërtet fenomenale Landrum. Në fakt janë 25 pikë, 11 kërcime, 10 asistime të saj. Gjithë shka e hapur në Sezai Suroi, një finale e vërtet po zhvillohet. Gjuku të Thompson, Katerian Thompson, deri në fund nuk arriti të realizon, topi takon ekipit të PES 03, mundësi, e shohim edhe njëherë, do të kemi rishikim me gjaz të rastit e pam të kërkon challenge trajneri i skuadrës. Së bashkimit do të rishikojmë edhe një rastin e lusim regjin të kemi kamerën nga poshtë. Lusem ta kemi kandin nga poshtë, pasi që nga ajo kamerë po shihet më mirë deri të vendosin ndyshe e referëve. Atër u rishikua rasti edhe një herë nga dyshe referëve, e pam atë duelin në kosh dhe topi u prek së fundi nga qendra e PES 03 Sarr. 8 sekunda për vazhdimin e sulmit të ekipit të bashkimit. Brooke Williams, mbrojtje e mire, Landrum e kthen tek Goodbold. Nuk arrin Prizrena se të shfrytëzojnë sulmin
Loj me këmbe, good bold, topi takon ekipit të PES-03, tashmë 2 minutat e fundit, dramë në Prizren. Finale fantastike e konkurencës së femrave, do të kemi tentim për treshe nga Toll Free, e cila nuk arriti të realizon një kërkon falje edhe bankës. 77-74. Bird tek Muhadri. Ka gabuar në hapa. Muhadri në një moment kritik. Vjen një tjetër top i humbur i ekipit të Bashkimit, 2 në këto momente, 2 topat e humbur nga Prizrena set. Edhe një tjetër mundësi për PES-03 që të rikthehet. Landrum, top i vjedhur gjithsesi i Prizrena seve, good ball, veç shkon deri në fund, mbrojtje e mire, good ball dhe Muhadrit, të cilat arrin të ja marrin topin Landrum, ndërsa 1 minutë 19 sekunda janë deri në fund, 79-74, 2 raste i shpërdëruan ekipi i PES-03, 2 topa të humbur të Bashkimit nuk arritën të i shfrytëzojnë pejanet për të e marrë avantazhin duke i afruar fundit, ndërsa 1:19 janë deri në fund. 79-74. Plus 5 janë Prizrenaset në fund të kësaj bërbalje. 1:19. Sa do të ketë forcë PES-03 të bëj diçka më tepër, ka kohë për gjithçka. Toll Free tek Sar, deri në fund nuk arriti të realizon luftë për atë top të cilin e merr Muhadri, ka personale nga Adrian Goodbold. E pesta e good ball do të betet edhe Bashkimi pa njërë nga lojtaret kryesore. Ky është momenti personale së Adrian Goodbold ndaj Alexis Toll Free. Dytë lira do t'jenë për Toll Free, në lojë do të kthehet Katerian Thompson. Toll Free me 18.22 nga vija e quajtjes së lirë, e qëllon të parën 79-75. Dram në Sezai Suroi. Maksimalisht po mundohet ekipi PES-03, në dytën nuk është e sakt. Muhadri e merr top, e rikthen në duart e Arnore për Qukut. Për Quku. Për tek Muhadri. Loj me këmbë nga Landrum. Do të vazhdon t'i takon topi ekipit të Bashkimit. Ky është e momenti. Por Muhadri tentoi ta kthen topin aty tek Përquku. Bird do ta rikthen topin në lojë. Muhadri tek Brianna Bird. Ka personale do t'jenë 2 të lira
Nuk arriti Brianna për të realizon 2 pikë të saj, të dyja i ka qelluar nga vija e gjuajtjes së lirë. Ishte momenti personales. Personalja ishte King e dyta e saj. Qëllon Bird në tentimin e saj të parë. Për 52 sekonda 700 deri në përfundim të kësaj përballje. Në të dytën nuk qëllon King më larta në kërcim. Landrum. Selmani tek Jordan King. Deri në fund King nuk arriti të qëllon. Muhadri Erik dhe ndobi në duart e harbnore për Shukut. Sekondat e fundit për Shuku. Brianna Bird. Muhadri Williams. Shkan me sënë të zgjatur. Williams. Deri në fund. Brooke Williams nuk arriti të realizon, ka teknike. Ka teknike për Brooke Williamsin në një moment kritik. E shuaj me mori kërcimin në sulm aty Muhadri nuk arriti të realizon, pati teknike. Duke që do të kemi edhe një rishikimin e rastit të fundit e lusim Regjin sa kemi. Lusim Regjin që ta kemi pamjen totale pasi që janë duke shikuar kohën. Patëm rishikimin edhe njerë të razë të fundit, 15 sekunda, do t'janë 15.3. Pas teknikës ndaj Brooke Williams, ka ende kohë në këtë përballje të nderuar shikues. Landrum do t'jetë në vijën e gjuajtjes së lirë. Do t'kemi zëvendësim fillimisht tek PA03. Sar kthehet në loj, Landrum në vijën e gjuajtjes së lirë. Nuk e besoj që huq, pikërisht kjo ndodh. 26 pikë, 11 është Landrum nga vija e gjuajtjes së lirë. 15 sekunda plus 4 bashkimi. Topi në pronësin e PA03, gjithsesi para se të vazhdoj me sekundat e mbetura, do të kemi time out kërkuar nga banka e PA03. Rikthehemi pas pak me sekundat e fundit të kësaj finale.
Atëherë topi në brëndësinë e skuadrës së PES 0-3 sekundat e fundit 80-76. Landrum e rikthen disi atap në lojë Sarr. Kërkohet Tolfri, gjuan për 3 pikë, realizon Alexis Tolfri. Çfarë treshe e madhe! Vetëm +1 bashkimi 80-79. 2 lira do t'jenë për Brooke Williams që ndalet me personalet 7 sekunda do t'i ketë në dispozicion ekipi PES 0-3. Pas këtyre 2 lirave të Brooke Williamsit, 2-2 më parë nga vija e gjuajtjes së lirë është e Brooke Williams, 14 pikë të saj, realizon të parën. Williams qëllon edhe në të dytën. 82-79. A do të kemi barazim Landrum. Edhe të Landrum sekundat e fundit. Landrum nuk arriti të realizon, e kërkoi treshen. Përfundon drama e pare aktit final të Superligës së femrave. 82-79 bashkimi arrin fitore në Prizren. Loj fenomenale, pavarësisht faktit që ishte skuadra e bashkimit ajo që patje përsi dy shifrore, por PES 0-3 luftoi deri në sekundën e fundit. Treshja e Alexis Tolfri e shkriu në vetëm një rezultatin, megjithatë Brooke Williams e vendosi rezultatin final dhe i dha e përsim prej 3 pikëve ekipit të bashkimit 82-79. Adrian Goodball luajti me 20 pikë, 19 pikë, 7 kërcime, 4 asistime nga Nore Përquku, 16 pikë e 6 asistime nga Brooke Williams, 11 pikë ardhën nga Katerian Thompson, ndërsa Aulona Mohadri luajti me 9 pikë, 13 kërcime, 4 asistime e 3 topa të vjedhur. Në anën tjetër, më se perfekte ishte sonte Gjussi Landrum, kapitenja e skuadrës PES 0-3 me triple-double të ndërruar shikues. 26 pikë, 11 kërcime, 10 asistime fenomenale, 22 pikë tjera ishtoj Alexis Tolfri, por kjo dyshe realisht sonte nuk u ndihmuan nga pjesa tjetër e ekipit. Ndeshja tjetër që pritet të jetë dramë vërtet gjithashtu zhvillohet të premte nga ora 19 e ne do t'jemi bashkë normalisht direkt nga Karagaçi. Kaq nga kjo ndeshje dhe unë ju uroj një natë të mirë, ne do të shihemi të premte mbrëma.